Me revokimin e licencave të dy kompanive financiare Jo Banka, tashmë në Bankën e Shqipërisë, po punohet për procesin e administrimit të kompanive në bashkëpunim me kadastrën dhe drejtorinë e parandalimit dhe pastrimit të parave. Këtë e bëri të ditur guvernatori Sejku në Komisionin për Ekonomi dhe Financa, duke theksuar se sfidë mbeten rastet që i kanë kaluar gjyqësorit për likuidim. Nuk janë në tagrin ton ligjor dhe ato raste që janë me vendime gjykatash dhe kanë kaluar në përmbarim, kjo krijon problematik, duhet jemi të qartë për këtë pjesë, atje ku fillon gjykata mbaron mandati Bankës Qendrore, ky është standard ndërkombëtar. Gjithsesi, portofoli tashmë është në kontroll i këtyre klientëve, ata mund të ankohen Bankën e Shqipërisë, ne do t'i tregojmë kujdesin maksimal çdo qytetari, çdo konsumatori që ka një kërkesë ose ankesë. Nga ana tjetër, një numër kredish pritet të rikthehen sistemit bankar. Për ato raste që janë, se kemi pasur dhe kredi performuese, nuk janë vetëm, ka një numër të madh kredish performuese, ato raste po do të bisedojmë me bankat, t'i kthejmë në sistemin bankar. Guvernatori kërkoi ndihmën e komisionit për miratimin e një sër ndryshimesh ligjore si ligji për procedurat përmbarimore, ligji për tavanin e normës së interesit, në mënyrë që të evitohen situata të tilla në të ardhme.